dhe kënë në zgjedhjet e non shkurtit, ose pas zgjedhjet e non shkurtit? E para, unë mendoj që qeveria aktuale ka dalë madje edhe për te pritjeve tona për së keqë. Ne kemi ditë që nuk munden, ne kemi ditë që nuk din, ne kemi ditë që ka narrativa populiste, të pa baza, të pa qëndrushme, por nuk kemi mendu që mund shkojnë deri kaqë. Të demolum në çdo aspekt, se në kontekst e mrenë që nëpësit jashtëm, sot jemi në ditën e 467 me sankcione nga vendet që kanë hisën e madhe në lirin, pavarësin dhe egzistencën tonë si kom, edhe si qeni politike. Jemi të izoluar, jemi të sankcionuar, jemi të demoluar nga brenda, nga gjitha aspektet, nuk e jemi ndu që mund të shkoj diri këto. Prandaj me nëjë, tash, edhe me punën e madhe që është bërë mrena LDK-s, restrukturimin e LDK-s, zgjedhjet shumë konstruktive dhe të fuqishme të mrendshme që kanë ndodhë, që kanë zirë, do më thonë edhe, që kanë konfirmu leadershipin aktual kryetarin Lumir Abdigjiku, i cili do tjetë edhe kandidat për kryeministër dhe besojmë dhe po punojmë shumë që tjetë kryeministri arshëm i Kosovës, menojmë që jemi të gatshëm për të marë përgjithësi edhe njëherë. Pse? Menojmë, jemi të bindun që kemi dijen, kemi ekipin, kemi potencialin, kemi eksperiencen, kemi dëshmit mjaftushme, kemi legacy, kemi testament mjaftushme për të bindë njerëzit që LDK është parti serioze, është parti vërtet shtetërore, vërtet institucionaliste, vërtet jo eksperimentale, nuk eksperimentojnë me shtyllat kryesore, me objektivat tona kryesore të qëndësisë tonë, si kom dhe si shtetë, punon shumë për të zhvillu vendin, e kemi dëshmu këtë edhe në periudat të rona historike, andaj unë menoj që LDK-ja është më e gatshme se kur të hyjë këtë procesi zgjedhor dhe me bindjen që njerëzit do të reflektojnë bukur shumë për shkak të këtë qeverisës madhe që ka ndodhë dhe do të rikthehet besimi. Kur e thash pak më herët, mendoj dhe kam bindjen për këtë që me qeverisën e fundit, me Albin Kurti dhe me qeverinë e fundit të Albin Kurtit, menoj që sikur po e shoh edhe fundin e tranzicionit politik në Kosovë. Kur e them tranzicion politik, them se në periudat të tila eksperimentohet shumë. Shoqnit janë në fazën eksperimentale, shoqnit nuk janë të pjekuna sa duhet dhe si duhet për regullat që politika i ka dhe sistemi demokratik i ka, menoj që mas kësa i qeverie do të fillon një epok tjetër e një stabiliteti edhe të një, them, njerës kanë me i pa partit, kanë me u drejtu, besoj, ka partit serioze, ka partit që janë të cilat janë të parashikueshme, menoj që me levizën vetë vendosje testi ose eksperimenti të hajtë të provoj, se nuk bëhet nami, menoj që i ka dhonë fund procesit të tranzicionit politik në Kosovë. Ato që besu një tranzicion politik në basë sondarëve cëllat përbohen publike, pëndodhe kundër ta, vazhdojnë me shenë prap 49-50%. Unë nuk bëj sondarës, qëmë për këtyn emisionin që ka financa për me bëj sondarës, po për referohem më këtyne dy organizatave këtët të UNDP-së dhe kje fundit që i është të bëj publike tëne nga Ministri Azhiu, del 49.5-50. Cëllë është parashikimi ujë për renditin? Si është e para renditin dhe cëllë është komendit ujë për sondarës? Unë absolutë... Një një shumë mirë këtë pjesë, por... Andaj për shtërisi pyytje. Sakt. Viti 2021 ka qenë diska tjetër, viti 2021 ka qenë periud e Covidit dhe ka qenë situatë eranë politike edhe menoj edhe një psikozit të rëndum të krejtë shëshnisë. Unë menoj që... Në si psikoza e rëndu me ka bo ato së andodhe me 14 shkurt? Absolutisht po. Ka qenë një eksperim... Së parët se të përpojnë disë kanë dryshe, dritonë. Do të apresëm në shkurtin, unë jam i bindun që atë rezultat s'ka shansë marri. Jam i bindun për këtë. Nuk ka mundësi, sepse njerëzit nuk e kanë votu Albin Kurtin që 60% ose 65% të pagës të unit që kanë për produkte bazike së gjënë rotu shimore. Unë jam i bindun që Albin Kurtin e kanë votu për me liru bukën, jo për me shtrejtu për 50%. Jam i sigur që kanë votu Albin Kurtin për me liru qumshtin, jo me rritë për 80%. Jam i bindun që Albin Kurtin nuk e kanë votu për me u prish me Ameriken dhe për mu izolu totalisht. Jam i bindur për këtë. Jam i bindur që Albin Kurtin e kanë votu për me luftu korupcionin. Nuk e kanë votu për me pas, ose me qenë protagonisti kryesori mega skandaleve të korruptive në Kosovë. Skandalin është atë papame dheri sot në kontekstin e një korupcionit të strukturum që kanë dohtë. Dhe me thonë, unë jam i bindun që njerëz e kanë votu për një Albin tjetër, për një logik qeverisë tjetër, për një përpjekje të ti tjetër.
Unë jam i bindur që Albin Kurti nuk e kanë votuar njerëz për me glorifiku Oliver Ivanovicin. Nuk e kanë votuar njerëz Albin Kurtin për me livdu Zoran Xhinxhiçin me bohero. Nuk e kanë votuar për këtë. Nuk e kanë votuar që me harru padinë për gjenocid, me harru, me harru të pagjetunit. Albin Kurtin e kanë votuar, jam i bindur që e kanë votuar për me rishiku marrëveshjet me Serbinë, jo për me shndruar në insistusin më të madh për të zbatuar marrëveshjet. Marrveshjet për tokën tokat e manastirit, marrveshjen për elektroseverin, marrveshjet për targat, marrveshjet për letënjoftimet, marrveshjet për hapjen e urës, kanë qenë të vitit 2015-2016. Si të po fakt argumentit së lati përme, nësë jo, shëndrojnë atër, ku i shë e rënditjen? Tanjun, kur i shofë këto, besomni, po provoj me dalë për të i petkut politik të një rivaliteti, sepse si të më dëngjotët, kjo është i letë dhe këzë dhe normalisht e kritikon vetë vendosin. Këto që i thash, zoti Fidan, janë argumente, janë fakte. Amerika sot në ka izolu, Amerika sot nuk ka bashkëpunim të hapun me neve, BE-ja në ka izolu, ekonomia jonë është për toke, po thënë, ndërkohë nivelli korupcionit, dhe qësh ka mundësi që njerëzit me ja konfirmu edhe njerëbesimin? Nuk ma qëtë është e rënditjen. Unë e shohë që Lëvizja Vendosi si kamera bukur shumë. Për thoni sa, del e para? E para mund del, përshka këse ka moni numër shumë madhe në zgjedhjet e kalume dhe tash ramja drastike. Nuk e shohë, por e shohë